Maqini i ka udhëhec. Këta s'pe udhëhecin as vetën, as kanë dynja. Pse ka ndru kjo? Ha? Pse ka ndru? Pse ka ndru? Po po thënë koha u ndru. Koha s'u ndru kurr, kurr as ndruhet. Jo, jo, që traditat e mëqme mos mi ka të Po pritet me pas zgjedhje të reja sa i përket presidencës. Kush po mendoni që mundet me marrë? Pasha Zotin për bacë, që ka s'ka mu bo, se s'janë të komcuëm, nuk e mojnë vetën, e dinë çka punë që tash më më thevoj, fotografit, edhe gra, edhe fëmi, edhe pleq, kanë vro e se kanë, se kanë hupa sot e sheh ondër shkon. A dhjeve që thonë, pasha 85 vjet i bona, që si ata lit, më folë pa, nashta se vallahi ju konë pa qef, 3 ditë që më dalë. E, pasha Allahin i bojnë, zgjedhjet e i bojnë. Hollë durojnë une, ata e mushin gjepin pare. Qa s'marojnë? Qa s'marojnë? Dyja e të Zotit, u s'pe di, qysh i dura Allahi me të madh vetë. Kanë gri, kanë pre, kanë shkijet, shkijet e shkincë. Qka i ka orë kuti, tash e kanë harru ato. E kanë harru. U s'po di. Kush po mendon që po lu me popull? Po, që udhëcia. Udhëci, njani tjetrin. Ven me një muë e shtynë. Allah i rahmet boft. Po, na pleqt këty në herë, që u koni Zoti, nuk ka guxuar në me fol diçka pa lidhje. Ja, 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 ja. E ka kqyr domaqinin. Domaqini i ka udhëhec. Këta s'pe udhëhecin as vetën, as kanë dynja. Pse ka ndru kjo? Ha? Pse ka ndru? Pse ka ndru? Po thënë koha u ndru. Koha s'u ndru kurr, kurr as ndruhet. Jo, jo, që traditat e mëqme mos mi ka të. Në qoftë se s'ti tregoj traditat e mëqme, çka me të kallzua ty me telefon dërë. Fali por Zotin. A ka me marrë Albini a Vjosa kësaj here? Ma shumë. Me thonë drejtën që shi mërzit me thyje qafën dytë. Ven me një mua shaq i shaq, e shtynë. Ty Benedisha. Jo vetë, a keni me dalë nëse ka zgjedhje? Ku me shku? A keni me dalë me Hajt votu? 300.000 ty dhe mëso, apo dalë në kishë të Graçanicës. Ja, ja, as që më donë në votu, heq, heq. Kanë rëshit këta. Jo, Faleminderit shumë. me nërë që ufshi, nështë atë e prova, pa? Jo, jo, faleminderit. Pa.